Të shkojmë hadithin tjetër, kjo është hadith shumë i njohur, po ta komentojmë. Gjithmonë është aktual. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: gruaja martohet për 4 gjëra: për pasurinë e saj, për preardhjen e saj, për bukurinë e saj dhe për fenë e saj. Zgjidh atë fetaren të lumdora. Hadithin e transmeton Buhariu dhe Muslimi. Po, do thotë zakonisht ky hadith niset nga premisat e martesave. Domthonë për motivet e njerëzve për mu martu. Pse martohen njerëzit? Po. Edhe tregon domthonë gabimet në kriteret përcaktuese. Dikush martohet pse është e bukur. Sheve, bukuria gjithë i josh, domthonë nuk ka njeri që nuk joshet nga e bukura. Mirë, por nuk është kriteri vetëm. Pasuria, gjithashtu, kreti josh, nuk ka njeri që nuk pasur. Po nuk është kriteri vetëm. Ka dikush i bën kabull këtë këto tjerat me servis tjetër e pasur. E tash, e treta domthonë përmendet soji, familja nga e cila vjen. Do thotë, është familje me autoritet, familje e madhe. Edhe kjo është e rëndësishme, por nuk është përcaktuese. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë zgjedh atë që ka fe. Pse? Se feja, domthonë nëse respektohet si duhet, edhe një femër që është shumë e bukur, me vlerat morale, karakterin dhe sjelljen e vet, bëhet shumë më e dëshirueshme sa e bukur. Se na e kemi vërejt praktikisht nga jeta jonë e përditshme, se shumë femra të bukura që janë të njohura, botërisht janë të bukura, janë arrogante. Mendje mëdha. Domthonë, ajo bukuri që njerëzit ja kanë dhonë jehonën se është shumë e bukur, shumë e kërkuar, domthonë joshse për shumë njerëz, ja ka rit mendjen asaj dhe ajo është bërë mendje madhe arrogante. Mirë ai burri i saj. Tash nuk di ato femra të bukura kanë gjetë burr. Po nëse kanë gjetë për mihuni ka dalë bukuria. Sepse domthonë është problem ajo femra me gjetë burr me të cilin ka më u plotsu, sepse tash s'po domethënë kam i nështruar. Po se do të kanë mëktësi më një herë, po burr me të cilin ka me u plotsu. Plotsu, e qartë. E tash plotësimi domthonë dikon ti e mrena, dikon është ajo mrena. Edhe kështu faktikisht bëhet plotësimi i të dyve. Dhe andaj na themi për shembull një bukuri e cila ka me vete mendje mallësi dhe arrogancë nuk t'jep lumturi në jetën familjare, në jetën bashkëtorë. Ama një mungesë bukurie, as po them shëmti, sepse normalisht njeri nuk merr shëmtuar. Nuk ka askush sa merr shëmtuar. Po folmi me drejtë. Një femër e cila nuk ka bukuri aq të theksuar, bukuria e saj është e zakonshme, ama ka sjellje, ka moral. Do thotë ajo ta bën jetën plot lumturi. Andaj mos e bën kriter të vetmin bukurinë e t'i losh tjera, sepse ti nesër ke me vujt jetën tonë, ka me vujt jetë jote për shkak se ke zgjedh bukurinë, a bukuria ka arrogancë, mendje mallësi, edhe normalisht e ka edhe një problem tjetër që e sjell bukuria, është për shembull joshin e tjerëve ndaj saj. E tash te burrat e vërtet që kanë xhelozi, do të ajo krijon një eufori shumë të madhe dhe një problem do serioz me gjithë ata burra që do thotë i hidhen mas asaj gruaje të bukur. Edhe kjo krijon probleme të tjera të reja pastaj. Gjithashtu nuk do të më thonë se mos e martonin me gratë e bukura, por nuk duhet të më kon kriteri i vetëm ajo. Tash te kriteri i dytë, kriteri domthonë i pasurisë. Pasuria është relative. Domthonë krahas çdo të pasur ka më së pasur. Domthonë te na kush i ka 100.000 euro, për shembull do i pasur. Po 100.000 euro që ka 100 milionerit është asgjë. Po milioneri ka 100 multimilionerit është asgjë. Po multimilioneri ka 100 miliarderit është asgjë. Po këtë kjo pasuri e botës ka si pasuri sa kretit është asgjë. Edhe andaj porosia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është çka? Çka duhet një femër e pasur, arrogante mendje mallëse, edhe pasuria, fatkeqësisht kurse edhe bukuria, shpesh herë të gjinia femërore do ndikojnë negativisht. Nuk është rregull që i kaplën gjithë, po zakonisht. Domethënë pasuria jep njeriu arrogancë mendje mallësi. Edhe pra çka do një femër e cila ka me pas pasuri, trashëguar nga baba ose të fituar me vet, dhe bot gruaja jote domethënë ajo në shtëpi s'ka më kon pjesë përbërëse e jotja. Po zakonisht kam qenë pjesë dominante, sepse unë kam pasurinë, unë ta kam bërë shtëpinë, unë ta kam blej kerrin, unë ti kam blej teshat, unë ta bëj bukën, unë edhe tash ti si burr domethënë shumë. Hupët roli atë aty. Po është se ki atë pjesën e detyrës tonë, domethënë ti më udhëheq familjen, ti më udhëheq fëmijët, nuk je modeli i fëmijëve tu pastaj ti. Edhe andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tash pa hymë as bërthy njerëzve në atë kohë. Këto komponente ka thonë gruaja martohet, dikush e marton pse është e bukur,
dikush e marton një femër pse është e pasur, dikush e marton pse është e një familjes njohur të madhe. Domthon kështu ndodh, ama unë po ju porosis që ta zgjedhni atë që ka fe. E tash edhe tek puna e fesë, do të them 2-3 fjalë, se feja nuk është sipërfaqësore. Feja është pjesa reale, pjesa intime, pjesa e brendshme. Edhe këtu normalisht po, këtu na kemi një keq përdorim domethënë të këtyre haditheve, se ja nis një djalë i ri, një vjet dy mu falë, edhe ai po falet. Edhe vajzën se. Ose vajza domethënë me mbulesë është edhe fetare. Edhe vëllai është fetare. Shifni domethënë fetarizmi lip sinqeritet. Edhe këtu është gabimi më i madh që shumë prej muslimanëve domethënë e paraqesin domethënë në mejdan. Fetarizmi është sinqeritet. Sinqeritet me krijuesin, me Allahun e para. Pastaj sinqeritet me vetveten, pastaj sinqeritet me njerëzit. Do thotë shamia nuk duhet me kon mbulesë e marrëve tuaja. Po shamia do të më qenë simbol i përuljes tande karshi Allahut. Se të ne për shembull flasin se mbulesa, mbulimin e bukurive, storive, kjo është, ama mbulesa simbolika e parë e mbulesës është gatishmëria e kësaj femre të nështrohet madhnisë Zotit. Tash nëse ju keni nështruar madhnisë Zotit me mbulesën që ka vështirësi, sidomos sot, atë te falja e namazit, atë tek mbrojtja e nderit, atë tek komunikimi me gjinin tjetër. Nëse ti si këto nështrime karshi Zotit, e ke zgjedh veç të mbulesa edhe atë do të del pastaj me kalimin e kohës shesh se ke boti me bindje, po ke boti se është dëshira e prindërve. Ose është dëshira domethënë e rrethit. Andaj na themi të gjitha vendimet tona fetare do t'i bëjmë vetëm nga dashuria jonë për Zotin dhe nga respektimi maksimal i urdhnave të Zotit. Pastaj vijnë rrethet tjera, domethënë arsye tjera, ama e para është kjo dashnia për Zotin dhe gatishmëria për nështrim ndaj madhnisë Zotit, urdhnave të tij. Edhe andaj ajo vajzë që e bën mbulesën formalisht, a bën shumë gabime të tjera, edhe ai djalë që falet formalisht, a bën shumë gabime të tjera, pikpyetje sa janë fetar, sa mundesh me thonë fetar. Andaj hadithi tjetër që flet për martesën e jep një qarim pak shtesë edhe ndihmon për me kuptuar se fetarizmi do të më theksue, nuk është ai formal, pa ai real. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, kur vjen një djalë që jeni të kënaqur me fenë e tij dhe moralin e tij, martojeni. Feja e cila është shndruar në kulturë jetese. Jo feja e cila domodin momentit e dopta të tij ndelshesh të gjitha mangësitë dhe dobësitë që ka ai. Se na jemi në luftë vazhdueshme domodin me dy armiq permanent që i kemi me neve. Armiku i parë është shejtani i mallkum, armiku i dytë është nefsi jon, egoja jon. Edhe në këtë luftë vazhdueshme na ndonjëherë lodhemi. Edhe na kap dobësia dhe plagështia. Ama nëse kena mungesë sinqeritetit, ajo plagështi dhe dobësi do të na tërheq te poshtë edhe na mban në nivel shumë të ulët fetarisë. Në momentin që na kemi sinqeritet, atëherë Allahu na ruan edhe nga kurthet e shejtanit, edhe nga egos ton, edhe na jemi të vetëdijshëm se nuk duhet me lejue, do të më largu nga shtegu kryesor që jemi duke hec, shtegu i fesë Zotit, se po ndryshe në momentin që skajsohemi ngjatas apo majtas, kena mundësi me rshit edhe me thy qafën. Edhe andaj flitet për fetarizëm real, e cila në gjuhën e fesë e ka mesazhin e devotshmërisë, që njeriu domethënë i rri gati namazit, i rri gati Kur'anit, i rri gati urdhërimin të mirë, ndalimin nga e keqja, i rri gati duas, i rri gati sadakas, i rri gati bamirësisë ndaj prindërve, i rri gati domethënë vlerave morale të tija, e ruan nderin e vet, moralin e vet, shikimin e vet, fjalët e veta, dorën e vet, e kështu me radhë. Ky fetarizëm është ai që pastaj e bën një djalë meritor që me marr për dhondër ose më ia dhon vajzën me dhondër ose ajo vajza meriton me konuse e kësaj shtëpie. Çohet shkon xhamia fol sabahun. Sabahi është kriteri më i rëndë dhe më i fortë që tregon fetarinë e vërtetë, sepse është momenti më i vështirë ku njeriu në luftë me egon e tij nuk ka sukses gjëherë me luftu egon e tij. Çdo sën të tregosh mashtrues. Po, sepse domon është moment që nuk del për ndonjë qëllim tjetër, veç për Allahun e Madhërisht. Po edhe momenti i gjumit mbrëmje për shembull, edhe asaj situatës pak thellë kur çohesh nga gjumi, e ki shumë vështirë me luftu egon tonë, se ai thot falo po fal te shtëpia.
Dhe është bëkon burr i fort që mi thon nefsit jo, masi jam çu të shkoj në xhami më fal. E kjo është edukat, me këtë veprim na edukojmë nefsin ton, egon ton dhe tregojmë se na jemi ato që kontrollojmë egon ton, jo egoja që na kontrollon neve. E këto probleme nëpërmes kësaj momentumit daljes namazit sabat në xhami, realisht na jemi tu luftu me egon ton edhe tu tentu me e nënshtru atë që edhe nesër kur të futem në rrjetet sociale, edhe më jepet mundësia me komuniku me një femën të huaj, i them stop, s'është haram. Jo komunikimi, po ajo që vjen pe komunikimi. E tash nëse dikush është i martuar, e ka gruan në shtrat, komunikimin me të tjerë domethënë e bën do thotë ndalum. Edhe nëse e bën me një për martesë dytë. Ato janë muhabete të tjera, mirë po ato janë muhabete që zakonisht janë alibi ose arsyetime kota që andaj komunikimet në rrjetet sociale janë tokë e minume ku fatkeqësisht shumica e atyre që janë fut në tokë të minume pa përgatitje kanë ra në ato mina. Andaj na themi keni fik Allahun, edhe runi sinqeritetuj me Allahun. Edhe pastaj jeni të ndershëm të moralshëm dhe mos lejoni asnjë formë për të humbur vlerat morale që i kërkon Islami dhe normalisht e ndihmojnë jetën bashkëtorë dhe jetën familjare në vendet tona.